Zoti na rujt, unë s'kërcnoj, e din ti shumë mirë. S'jam njeri unë që kërcnoj. S'di. Çka i bjen? Ki frikë prej debateve, Zbenita, ti e mësu, do me thonë veç me bo gjeste, veç me bo gjeste, jo, ti mu, Çfarë debate? Ti mu je kam thu që unë të kom para gjyku, e para punës, unë nuk të kom para gjyku, unë të kom thy në tokë të bukës, të kom thy në tokë të bukës, unë nuk jam maj vetës feministe, në tokë të bukës të kom thy, Nëse dojmë, po në tokë të bukës, se ti nuk je kur gjo ma shumë, nuk je kur gjo, po po vjen shumë mirë, inshallah, gjithmonë dojnë. Jena. Krejt familjarët na dojnë. Ma në fund, ma në fund, e pse më thu ti mu, okej, jo, ti po thu na jena barabart. Ku petin që unë e kom pare? Ma unë nuk jam ka thëmë që ki pare, po ti don mu njoft për pare, ti don mu njoft, jo, se ti do me thonë, unë ndi keqardhje, po parja nuk bën njeri, parja nuk bën njeri, parja nuk bën njeri, parja nuk të bën njeri, parja nuk të bën njeri, okej? Parja ty nuk ta rrit vlerën, parja ty nuk ta rrit vlerën, për çka je shku në viralitet? A jartë që tu për me kallzu Benitën e vërtit? A jartë pse ju kushton qaq rëndësi pareve? Pse